Më mirë është të vdesësh ku të njohin, ku të përcjellin i madh dhe i vogël deri te varri dhe ku bëhesh këngë e pashuar. Do të shkruante poeti i madh Din Mehmeti. Edhe kjo, këto vargje kur s'po dalin më së bukuri sot me këtë madhështi të varrimit të profesorit tonë nderuar Sabahedin Cena. Kanë ardhur këtu jo vetëm qytetarë të Rovecit, por edhe bashkëpunëtorët e tij universitar, kanë ardhur bashkëluftëtarët me cilët e ka drejtuar edhe luftën në zonën operative të pashtrikut. Një ndër ta është edhe general major Enver Cikoqi, zëvendës komandant i forcës së sigurisë së Kosovës. General, fjala për ju. Nderuara familja e profesor Sabahedinit, shok bashkëluftar, general të luftës, nderuar kryetar, bashkëpunëtor akademik, që sot jemi këtu së bashku që t'japim lëndurien e fundit profesorit tonë të nderuar profesor Sabahedin Cenës. Lejoni që fillimisht të forcës së sigurisë Kosovës, djemve dhe vajzave, dhe në oficerve dhe oficerve të forcës së sigurisë Kosovës, të cilët janë vazhdimësi e ushtrisin të atë Kosovës dhe trashëgimi e ushtrisin të atë Kosovës, kontributat ku ka dhënë edhe vetë profesor Sabahedin Cena. Profesor Sabahedini është shembulli më i mirë i përkushtimit, i angazhimit ti maksimal gjatë luftës së ushtrisin të atë Kosovës, i cili përmes pjesmarjes e ti aktive, që në ditët e para të ushtrisin të atë Kosovës, në jo vetëm në rajonin Ravecit, po përtej, ka dërgu një mesaj të gjithë, për të gjithë, gjitha nivellet, përfshi edhe nivellet akademike, se lufta e lavdishme ushtrisin të atë Kosovës është vetë një rrugë për të shliruar dhe për të arritur drejt e liria dhe drejt e shteti i Kosovës. Profesor, me profesor Sabahedinin jam shumë i sigurt se se cili për i nesh këtu ka një histori në vete, të takimeve, të diskutimeve, të temave të ndryshme dhe gjatë luftës, por sidomos edhe pas luftës që ka vazhduar aktivitetin e ti patriotik në format të ndryshme, duke promovuar vlerat e ushtrisin të atë Kosovës, duke shkruar për dëshmorët, duke përshkruar jashtëzakonisht me stilin e tij të veçantë të shkruarit edhe betejat e lavdishme të ushtrisin të atë Kosovës. Profesor Cena është dhe do të traditet në mesin atyre burrave të Kosovës të cilët për tërë kohën ka qenë i përkushtuar për çështje të ardhejës dhe çështje të kombëtare. Si forcë e sigurisë Kosovës, ne do të ruajmë kujtimet më të mira për punën, për angazhimin, për patyshim që do të jetë edhe një shembull për gjithë ata tri dhe treja se si duhet vendi dhe se si duhet të shërbehet ardhejës. Lavdi e përjetëshme veprës punës kontributit të profesor Cenës, i qofti i lehtë dhe i Kosovës.